Mediat britanike raportojnë se trafikantët po mashtrojnë emigrantët shqiptarë që tentojnë Britaninë përpara zgjedhjes së kryeministrit të ri. Trafikantët po mashtrojnë emigrantët nga Shqipëria që të shkojnë drejt Britanisë së Madhe përpara se të zgjidhet kryeministri i ri. Është ky artikull i shkruar në median britanike The Sun dhe jo vetëm. Ata u thonë emigrantëve se një udhëheqës i ri do të ndalojë të gjitha kalimet me një armat patrullash. Kontrabandistët kanë ulur çmimin deri në 2000 pound për person, krahasuar me 10000 pound në muajin të kaluar. Ndërkohë çmimet për kalimin e fshehur në një kamion janë rreth 22000 pound. Zbulimet vijnë pas një raporti inteligjencës, zbuloi se 4 në 10 persona që mbërrin në Britani me varka të vogla janë nga Shqipëria. 9 banda kaluan 2863 emigrant nga 1 qershori deri më 12 korrik. Prej tyre 1075 ishin shqiptar. Një burim për mediat britanike u shpreh se shqiptarëve u thuhet se qindra njerëz do të patrullojnë kanalin, gardet do të ruajnë bregdetin, sata do të kthehen dhe do të humbasin paratë tyre. Deputetja Natalie Elphick tha se kryeministri i ri duhet i shohë vendngalimet si një prioritet kyç. Madje disa deputet britanik u bën thirrje ministrave që të dyfishojnë përpjekjet për të deportuar emigrantët në Ruand. Sekretarja e Brendshme Priti Patel është shprehur se postimet në mediat sociale të përdorura nga kontrabandistët që promovojnë kalimet e palishme janë krejtësisht të papranueshme. Ajo ka shtuar se askush nuk duhet të vërë në dyshim vendosmërinë e qeverisë për të thyer modelin e biznesit të bandave kriminale. Për të mësuar më shumë mbi këtë raport të ushtrisë britanike për gjithashtu edhe interpretim të mediave atje, do të kem një bashkëbisedim me zotin Naim Hasani, avokat. Zoti Hasani, përshëndetje. Sipas mediave britanike, për gjithashtu edhe sipas një raporti të ushtrisë britanike, 40% e emigrantëve që shkojnë në Britaninë e Madhe janë shqiptarë. A janë të shqetësuar shtetasit britanik kundrejt këtij fluksi të shtuar emigrantësh të cilët vinë nga Shqipëria? Ndalë parë, ju përshëndes nga bregdeti, nga Riviera Shqiptare. Shqipëria, ky vend i mrekullueshëm që ofron mundësi për të gjithë ata që vinë të shijojnë pushime. Dhe më vjen shumë keq që shoqësh bashkëpunësit tan pas 32 vitesh në demokraci zgjellin të shkojnë me gomone drejt Britanisë për një jetë më të mirë, ku shpresa atyre është e humbur në Shqipëri në një farë mënyrë, fatkesisht. Qartë, si pas raportit, 1075 emigrant vetëm këtë vit, ndërkohë që një vit më parë, në të njëjtën periudhë, u regjistruan plot 757 raste. Pse kjo rritje në gjykimin tuaj? Shumë vërtet, ajo që të thosha është fakti se jahtën prantë pojnë të shkojnë nga Shqipëria drejt Britanisë një mënyrë të çuditshme, sepse kryka e lagmanshit është një nga më të rrezikshmet në botë. Të shqiptarët në 32 vite demokratike tentojnë kalim në mënyrë kaq të rrezikshme për të ardhur në Britani, duke u mashtruar për një jetë jashtëzakonisht më të mirë, një jetë absolutisht ndryshe nga kjo që bën në Shqipëri. Është thjesht një fantazi, është thjesht një absolutisht një realitet që ju shitet atyre për përfitime financiare nga element kriminal. Qeveria britanike është tërësisht e shqetësuar dhe kemi mbërritur deri në atë fazë sa të konsiderojmë largimin e emigrantëve në një vend të tretë, siç është Ruanda në Afrikën Lindore, për të përballur me një fenomen teje të jashtëzakonshëm që është kalimi i palishëm i emigrantëve për qiell atyre të shqiptar. Ajo që duhet të theksojmë është se nuk është faktikisht nuk më merr mendja se është 40% e emigrantëve e atyre që vinë ilegalisht me gomonen në Britani janë shqiptar. Unë nuk i kam parë shifrat tani, sido që janë shifra sekrete nga burime jo zyrtare, dhe qeveria nuk i ka konfirmuar akoma këto. Është faktikisht një tentativë e medias së djathtë britanike në prag të fushatës elektorale për zgjedhjen e kryeministit të ri për të ashpërsuar ligjin për emigrantët, i cili është i rrepë sido që jetë. Është faktikisht edhe një njohje e plot e dështimit përsa i përket daljes e Britanisë nga bashkimi Evropian dhe Brexit, për arsye sepse deri sa Britania doli nga bashkimi Evropian, kishë një marveshje të qartë, ajo që ishte e Dublinit, kur qytetarët e vendet treta që vinin ilegalisht dhe vërtetohet që kishin e ardhë nga Shqipëria, apo nga një vend tjetër, atëherë këto vende pritëse e kishin të mundur që ti largonin në Britani për në vendet nga kishin ardhur
dhe ishte marrëveshja që funksionon dhe mjaft mirë nëpërmjet Bashkimit Evropian. Tani kemi dalë nga Bashkimi Evropian. Po tani çfarë parashikon ligji? Ligji parashikon si ligji i miratuar së fundi për virin dhe emigracionin në fund të qershorit 2022 parashikon qartë për çdo person që vjen ilegalisht në Britani është dënim maksimum 5 vjet në burg për hyrje të alishme në Britani, plus edhe të gjitha ta element kriminal që shfrytëzojnë fatkeqësin e shqiptarve dhe dëshirin e tyre të jashtëzakonshme për një jetë më të mirë se Shqipëria, dënimet për ata që bëjnë vepra të tilla kriminale, tentojnë të tregojnë shqiptarët ose të huaj të tjerë në brigjet britanike, dënimi është deri në burgim përjetshëm. Ligji është ashpërzuar tërësisht, mesa duket elementet kriminal vazhdojnë dhe të marrin avantazhin një vakuum të krijuar nga mungesa e ndoshta një leadershipit vërtet si rezultat i dërheqjes së kryeministit aktual Boris Johnson, por qeveria britanike, shteti nuk është vetë qeveria, shteti britanik është mjaft i fortë, ligjet veprojnë si ndaj atyre që hynë ilegalisht, ashtu edhe ndaj atyre elementeve kriminal që po tentojnë të përfitojnë me fatkeqësinë atyre që duan jetë më të mirë. Zoti Hasani, pra po më thoni se mbas shkëputjes së Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian duket se ligji për emigrantët është ashpërsuar. Dënohen me burg, qofshin edhe gra, disa prej tyre mund të jenë edhe gra të cilat kërkojnë një jetë më të mirë, apo si parashikohet, si specifikohet për gratë? Fëmijët nuk shkojnë në qendra azilantësh, azil kërkuesish? Edhe ekzistojnë klauzula të ndryshme të ligjit për emigracionin që trajtojnë viktimat e trafikimit, që trajtojnë fëmijët që janë nën moshën 18 vjeç, që trajtojnë ata që janë me probleme të ndryshme mendore, po ashtu që trajtojnë edhe ata që janë të rinj, që në dukje, në pamje mund të kenë ardhur këtu për përfitime ekonomike. Britania nuk ofron dhe nuk pranon emigrant ekonomik, vetëm arsye që një person mund të qëndrojë në Angli është duke kërkuar azil dhe duke shpjeguar qartë arsyet se pse vendi i tyre nuk i mbron, nuk ka dëshirë të mbrojë dhe nuk mund të mbrojë. Për sa i përket femrave, pjesë e tyre kërkojnë azil duke thënë që janë të trafikuara dhe janë të viktima të prostitucionit apo të sfavorisë moderne, siç ashtu edhe një numër i madh të rinj të cilët vinë në Britani për një jetë më të mirë, por përballen me realitet duke përfunduar në çka quhet rëndom, tash me fjalën në shtëpi bari. Por dua të them se vendosmëria e qeverisë britanike për të përballur me këto fenomene shumë e qartë, por neve si avokat në mbrojtjet e këtyre për individëve të cilët kërkojnë faktikisht një pjesë e tyre e mirë, kanë arsye të forta për të kërkuar azil, sepse vendi i tyre përfshihet dhe shtëpinë nuk japë për mbrojtjes. Zoti Hasani, atëherë duhet të diferencohen dhe ata nuk mund të shkojnë në burg. Po, duket se Britania e Madhe është në një fazë tranzicioni, tashmë do të kemi zgjedhje për kryeministër midis Sunak dhe Truss. Cilat janë politikat e këtyre dy rivalve përsa i përket emigracionit? Keni mundur të mësoni diçka? Pa tjetër, politikat e të dyve kandidatëve për kryeministër si Rishi Sunak, si edhe Liz Truss janë pa dyshim, a ju kërkojnë diesë për ekon e zërit në televizion, por... Dëgjojeni shumë mirë, mos u shqetësoni. Faleminderit, politikat e Rishi Sunak dhe Liz Truss të dyve janë absolutisht të njëjta përsa i përket trajtimit të emigrantëve të palishëm që po vinë nga Franca, Belgjika, drejt brigjeve të Britanisë. Çfarë parashikojnë ata? Ata e kanë mbështetur dhe vazhdojnë të mbështesin politikën mjaft të diskutueshme të trajtimit, të largimit të emigrantëve nga Britania dhe shtetit afrikano-lindor të Ruandës, i cili është tani do të gjykata e lartë do të dëgjojë këtë çështje të veprim dhe vendim të qeverisë britanike me datën 8, 9 dhe 10 shtator të muajit, domethënë muajin e ardhshëm, dhe në qoftë se kjo politikë që të dy kandidatet janë betuar se do ta ndjekin me rigoritet ashtu siç e kanë ndjekur Boris Johnson dhe ministri aktual i brendshme Priti Patel, atëherë mund të shohim një largim të madh të atyreve që kërkojnë azil në Britani dhe i shtetit afrikanë lindor të Ruandës, që është një fatkeqësi për arsye sepse trajtimi i azilkërkuesve nga Britania është diametralisht i kundër me atë që bën një shtet afrikanë lindor
si që është Ruanda, kur vetëm 20 vite më përpara 10.000 vet në ditë vriteshin dhe humbshin jetën si rezultat i konfliktit civil. Prandaj edhe të dy kandidatët janë betuar që të ndjekin në të njëjtën linjë siç ka ndjekur qeveria aktuale, domethënë duke ashpërsuar sjelljen ndaj emigrantëve. Faktikisht kjo nuk sjell asnjë nga Britania, asnjë gjë të re për arsye sepse Britania është një vend i në 5 ekonomitë më të fuqishme të botës dhe duhet të trajtoj emigrantët me dinjitet, sepse një pjesë e madhe nuk do të thotë që të gjithë janë emigrantë ekonomik, të gjithë po abuzojnë ashtu siç e përmend shtypi dhe media e djathtë britanike. Sure. Një pjesë e madhe tyre kërkojnë azil dhe fitojnë drejtin e qëndrimit në Britani, nga do që tjenë ata, jo vetëm shqiptarë, po nga gjithë bota. Sot Hasani, po të referohemi sërish shkrimit në mediat britanike, bandat shqiptare që transportojnë emigrantët, kanë mundur që të kenë bashkëpunim me Kinën, me personat të cilët modifikojnë gomonet për t'i përdorë më pas për trafikim. Ju, çfarë dini në lidhje me këta? Fatkeqësisht, emigrantët, refugjatët, emigrantët e palishëm, ti quash si duash, janë bërë një futboll politik mes vendeve të ndryshme. Ata nuk i don askush, por nuk mund shkojnë atje ku nga kanë ardhur. Kjo është problemi kryesor. Franca ja kalon Britanisë, Belgjika ja kalon Britanisë, Bashkimi Evropian e hell topin të Britania, neve kemi dalë nga Evropa, nuk kemi më të njëjtat ligjet, dhe këtë mosmarrveshje mes Bashkimit Evropian dhe Britanisë po shfrytëzojnë qartë elementet kriminal, duke rrezikuar jetën e mira azilkërkuesve, e mira atyre të rinjve dhe të rejave, gra, burra, fëmijë që ikin nga konflikte, që ikin nga lufta. Është vërtet se shqiptarët nuk ikin nga lufta, por ikin për arsye të ndryshme të situatës që ekziston në Shqipëri, dhe një pjesë e tyre padyshim që fitojnë azil në Britani, po jo të gjithë. Elementet kriminal po e përdorin këtë vakum që është krijuar. Zoti Hasani, mes britanisë, najsa ju konstatoni integral në Britani. Bandat shqiptare janë më të njohurat në Britaninë e Madhe? Nuk mund ta vë absolutisht të njësohem me, domethënë, me median e djathtë britanike që ka një synim ndoshta në një mënyrë denigrimin e figurës së qytetarëve shqiptar që jetojnë në Britani. Bandat shqiptare janë si çdo bandë tjetër, janë si çdo kriminal tjetër. Kriminali nuk njeh shtetësi, nuk njeh origjinë. Kriminalet janë të njëjtë dhe të gjithë ashtu siç janë, pavarësisht se janë nga Shqipëria, Anglia, ka mjaft kriminal nga Britania, nga Rusia, nga Kina, India, nga çdo vend tjetër. Nuk mund në asnjë mënyrë të faktorizojmë vetëm një komsi. Kriminalet e kanë vendin në burg. Shteti britanik është shumë i fortë dhe padyshim një ditë ata do të përgjigjen për ato krimet që bëjnë. Nuk mund në asnjë mënyrë të kemi vetëm një komsi atë të shqiptarëve të goditet për qëllime politike, siç është ajo e reflektimit të mediave datën Britani. Padyshim është një problem i jashtëzakonshëm. Kriminal shqiptar ka, po kriminalet kanë vendin në burg dhe autoritetet shqiptare britanike po bëjnë padyshim atë që është e mundur, që tjetë e mundur për të vënë këta prapë përgjegjësive si çdo komsi tjetër, jo vetëm shqiptar. Qartë, duket se trafikimi tashmë edhe me teknologjinë është transformuar. Thuhet se në fakt qarkullojnë video të cilat i bëjnë reklam transportit, pra trafikimit me gomone. Cila është shuma që paguan një emigrant për të shkuar në Britaninë e Madhe? Si pas asaj që keni mundur të mësoni? Edhe njëherë duhet të bëjë qartë. Britania nuk pranon emigrant ekonomik. E Britania ka mbështetje në kontratë. Më falni edhe një herë, zoti Hasani, cila është shuma që u kërkohet emigrantëve nga trafikantët? Nuk ka rëndësi sa para paguan. Në qoftë se ti s'ke arsye për të qëndruar në Abli, do të kthehesh mbrapsht. Ky është mesazhi. Nëse paguan 2000 pound, nëse paguan 200000 pound, nëse paguan 20000 pound, këto gjithë reklamime i kam ndjekur në media kudo. Gjithë reklamime janë absolutisht të paligjshme. Dhe TikTok për jësi nga cilën këta po reklamohen të aktivitet paligjshme, i kanë ndaluar dhe po vepron në mënyrë të shpejt për të ndaluar pjesën më të madhe të këtyre reklamove, por shumat varojnë nga 2000, 5000, unë nuk kam idenë fare se sa mund t'jenë shumat e përdiqme që pa ta ndryshojnë të trafikantët të cilët po shfrytëzojnë fatkeqësinë e emigrantëve nga gjithë bota për të kaluar gushticën e lamanshit
mbështetjet më të rrezikshme, ku janë rrymat më të rrezikshme në botë, dhe jeta e këtyre emigrantëve mund të rrezikohet, është mrekulli që nuk kemi fatalitete për momentin. Por me përkeqësimin e kushteve në vjesht, mund të kemi tragjedi të paparashikueshme. Po. Shumat janë të ndryshme, por ata janë absolutisht aktivitet paligjshme, të cilët janë të dënueshme me ligj, dhe unë përfaqësoj ligjin në Britani. Qartë. Siç e tham, është një periudhë tranzitive në Britaninë e Madhe, ka zgjedhje për kryeministër, për kryetar të partisë. Gjithashtu, kundrejt numrit në rritje kohëve të fundit, qeveria britanike ka ndërmarrë një plan masash për të parandaluar të dyndi emigrantësh. Në çikos që është keni parë në media, ditën e dishme, policia franceze zuri një gomone dhe shfryu atë dhe i hoqi motorin. Policia franceze është po aq e fortë dhe e disponueshme sa që është dhe policia britanike nëse dëshirojnë që me të vërtet të frenojnë emigracionin ilegal, por çështja është më shumë politike. Nëse Franca ka dëshirën e vërtet për të ndaluar emigrantët të cilët pse të rrinë në vendin e tyre më mirë shkojnë në Britani. Qeveria britanike duhet të insistojë me autoritetet franceze për krijimin e korridorit të sigurt për trajtimin e kërkesave të azilkërkuesve dhe refugjatëve në mënyrë që mos kemi. Duhet ju kujtoj shikuesve tuaj dhe të gjithë shqiptarëve që përpara se Britania të delte nga Bashkimi Evropian nuk ka pasur as edhe një kalim me gomone në Britani. Vetëm dalje pas daljes së Britanisë nga Bashkimi Evropian ky fenomen është më tej shqetësues, tej i frikshëm, tej i vështirë. Dhe mund të ketë fatalitete me përkeqësimin e motit. Po si e lidhni shkëputjen nga Bashkimi Evropian të Britanisë me fluksin e emigrantëve? Britania dhe Bashkimi Evropian kishin një marrëveshje të jashtëzakonshme, jashtëzakonisht të mirë, që po në venta e Dublinit për transferimin e për emigrantët e lishëmave. Ata që kërkonin azil, se të gjithë vinë në mënyrë paligjshme, të lishmit vinë në mënyrë tjetër me viza, me një tjetër, por paligjshme. Në qoftë një person kishte ardhur, një shqiptar kishte ardhur nga Franca ose Italia ose në Gjermania, nëpërmjet konventës së Dublinit, Britania i kërkonte Ministria e Brendshme Britanike, Drejtoria e Emigracionit i kërkonte zyrtarisht këtyre vendeve që ta pranonin, dhe në qoftë se përfitoshin nga ardhmja atje, në bazë marrëveshjes panevropiane të Bashkimit Evropian, ata i kthenin mbrapsht. Dhe ky fenomen nuk ekziston. Qartë. Tani me daljen e Britanisë nga Bashkimi Evropian ky kaluar, dhe kja është vakuumi për cilë qeveria britanike duhet të punojnë kusht me partneret e Bashkimit Evropian për vendosin një ligjit të ri, përfërsisht të afert me konventin e Dublinit, të rejtojt të qështje për të ndaluar këtë fenomen tejet të palishëm, shqetsuës dhe me rrezik të madh për jetën e qytetarë. Po, Zoti Hasani, të falenderoj për gjithë bashkëbisedimin së bashku. Faleminderit edhe ju, me kënaqësi që isha me sy.